Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, takoi gratë dhe vajzat e një prej bizneseve fason në qytet. Duma u shpreh se Durrësi ka një shans për t'u kthyer shpresa e për të pasur më shumë punë. Nuk do t'ju them më jepni votën mua, sepse ato do bëni si ta ndjeni vetë brenda. Ajo që kam detyrën të them është që kemi një shans. E kemi bashkë këtë shansin sot të bëjmë dy gjëra të mëdha. Ta bëjmë Durrësin siç e meriton, një qytet që të sjell më shumë punë për fëmijët dhe për vetë ne me një rrog më dinjitoze, dhe këtu unë falenderoj me mirënjohje biznesin që arrin të mbijetoj dhe në kushtet vështira. Kandidatja demokrate për Durrësin shtoi se qyteti dhe rrethinat e tij në Bashkinë e Re kanë një potencial të vërtetë për të dalë nga varfëria. Duma tha se do të punojmë për një model tjetër, më afër qytetarëve dhe biznesit. Jetoni në një qytet mrekullueshëm. Realiteti i një qyteti me port, realiteti i një qyteti me plazh, realiteti i një turizmi që mban gjithë turizmin e Shqipërisë, përfundon që të jetë më i varfër në përgjithësi sesa mesatarja e Shqipërisë. Nuk mund dhe duhet mbaroj ky skalvari që s'keni shpresë nesër. Kam ardhur me shpirt për ta marr Bashkinë e Durrësit, për të pasur një model si ne, për të pasur një model me dashuri. Ajo që ju kërkoj unë është hajdeni me mua në një projekt tjetër, në një tjetër qytet. Dhe bëjmë me mirënjohje ndaj këtij biznesi dhe shumë bizneseve tjera, bëjmë një gjë që të nesërmen ta ketë më të mirë. Ajo mori mbështetjen e grave dhe vajzave të pranishme duke shpresuar tek modeli ndryshe i Dumës. Shpresa vdes gjithmonë e fundit. Ne shpresojmë dhe kemi besim të plotë tek ju. E shpresojmë që çdo gjë të realizohet. Ne do të jemi gjithmonë pranë jush, tha një nga punojësit. Shpresa vdes gjithmonë e fundit. Ne shpresojmë dhe kemi besim të plotë tek ju. Dhe shpresojmë që çdo gjë të realizohet. Ne do jemi gjithmonë pas jush.